Drejtoria për turizëm dhe zhvillim ekonomik në bashkëpunim me shoqatën e kampingut Oasis sot hapën zyrtarisht edicionin e parë të festivalit të kampingut në Prizren në Vërmic. Me këtë rast në këtë solemnitet morën pjesë kryetari i komunës së Prizrenit Sheqer Dotaj, drejtori i turizmit Adem Morina, si dhe ish drejtori Ramadan Tarashaj, konsulli i Turqisë në Prizren, pastaj nën kryetari i komunës së Ulqinit, si dhe shumë përfaqësues për kampingje. Ky festival unik ka mbledhur kampistë dhe adhurues të natyrës nga vendet e rajonit dhe Evropës, duke shndruar Prizrenin në një qendër të aventurës, rekreacionit dhe shkëmbimit kulturor. Hapja u bë me një program të pasur, interpretuar nga ansambli Lidhja e Prizrenit me valle të bukura. Fillimisht të pranishmit i ka përshëndetur drejtori i turizmit Adem Morina, i cili tha se tashmë Vërmicën do ta bëjmë një pikë të rëndësishme turistike mes së Pashtrikut e Korentikut dhe vazhdoi. Pra Prizreni, gjithsesi drejtoria për turizëm dhe zhvillim ekonomik, sot po e hap një kapitull të ri të turizmit rural, që është në këtë rast festivali i kampingut Prizreni 2026. Pas së drejtorit Morina, falënderime dhe mirëseardhje ka uruar edhe drejtori i shoqatës Oasis Shpend Shuki, i cili falenderoi pjesëmarrësit dhe falenderoi kryetarin Dotaj. Falënderit kryetar, gjithë pranishëm, mirë se keni ardhur, përshëndetje për të gjithë të pranishmit dhe mirë se keni ardhur në këtë festivalin e parë ndërkombëtar të kampingut të Kosovës këtu në qytetin tonë të mrekullueshëm të turistik të Prizrenit. Fillimisht e përshëndes kryetarin ton, të nderuar zotëri Sheqer Dotaj, kryetari i komunës së Prizrenit, i cili vazhdimisht na ka mbështetur në këtë iniciativën tonë për zhvillimin e kësaj fushe të turizmit të kampingut në Prizren. Derisa hapja në zyrtare, bëri kryetari i komunës së Dotaj duke falendëruar anëtarët e ansamblit Lidhja e Prizrenit, si dhe nën kryetarin e komunës së Ulqinit, konsullin e Turqisë dhe gjithë pjesëmarrësit që ishin sot në këtë event të parin e këtij lloji. Është një momentum interesant sepse po fillon një iniciativë e re, po fillon një festival i ri, i cili ne besojmë se do të jetë tradicional. Ky festival do të promovon jo vetëm turizmin, por do të promovon edhe vetë qytetin, edhe vetë shtetin, edhe gjithsesi do të ketë edhe komponentën e zhvillimit ekonomik. Prandaj po duam të falenderoj gjithë ata që e kanë bërë të mundshme organizimin e këtij festivali, të e filluar prej drejtorit Ademit, po edhe drejtorit tjetër Ramadanit që e kemi pas përpara. Natyrisht do të më falenderoj edhe gjithë sponsorët, edhe gjithë aktorët të cilët në çfarëdo mënyre e kanë dhënë një kontribut sado i vogël qoftaj, sepse pa kontributin e secilit prej neve, ky festival nuk do të mund të kishte filluar. Është një pamje jashtëzakonshme, e kemi përpavi liçenin, e kemi një peizazh që kisha më thonë tash tutje do të përdorim për me promovu jo vetë qytetin, po dhe bukuritë natyrore, edhe shtetin, edhe turizmin, po dhe kulturën, sepse në një farë mënyrë kjo është edhe një lloj kulture e veçantë e kampingut. Prandaj edhe një herë falënderim edhe përshëndetje për gjithë ata që e kanë bërë të mundshme që kjo sot me organizu. Pastaj nën kryetari i komunës ka ndarë mirënjohje të veçantë për kryetarin Dotaj, si dhe u ndan edhe shumë mirënjohje të tjera. Pastaj janë bërë edhe shumë shëtitje në liçenin e bukur të Vërmicës, duke përjetuar magjinë e kampingut në bukuritë magjepse të Vërmicës së bukur dhe liçenit me ajër të pastër. Rizam Holding, fabrika e re e bllokave Izoblok, Krush e vogël. Me Izoblok ndërto dhe për pompa mos harxho. Ndërto me Izoblok të ri, 25-she.